Tani në fakt i shof si veprimet e një pengu të dirams. Kur të cilin e keq përdor në mënyrë të pamshirë dirama. Kështu që ai le të vazhdojë në atë orbit si një peng i Edirams pa asnjë lloj po Edi bides, tani e ka e drejton tau më shumë nuk i fitoj zgjedhjet i bleu zgjedhjet dhe të gjitha këto që po ja u them ju këtu dhe me shumë më me hollësi dhe më me detaja ja thash ish kryetarit të partisë i cili në vend që të mbronte votën e qytetarëve, siç dihet botërisht, u kyç u angazhua në një gardë të brendshme partiake e cila duhej bërë pasi të përmbushej ky detyrim. Sepse, edhe një ta them, raporti i OSBE Odirit ishte shumë i mirë.